Prej mëngjesit të kësaj të enjte në lagjin e projtë të Çaprazit ka nisur puna për hapjen dhe pastrimin e kanaleve anësor të rrugës kryesore në mënyrë që uji i shirave të mos gryejë rrugën dhe të zhvendosë zhavorin e hedhur. Ky ka qenë një shqetësim i banorëve të zonës, të cilët nëpërmjet grupit lokal të veprimit të drejtuar nga Shpresa Blaçeri e ngritën këtë shqetësim pranë bashkisë Pogradec dhe kjo e fundit reagoi duke sjell punëtorët për kryerjen e kësaj pune. Ndërkohë banorët shprehen optimist mbi punën e nisur, duke shpresuar se shumë shpejt do të nisë edhe shtrimi i rrugës. Shqetësim dhe me njëherë filloi lëvizja nga puna që po bëri bashkia për shtrimin me çakun dhe heqjen e mbeturinave. Sot po bëjmë hapjen e kanaleve anësor për drejtimin e urave të shiut, që ujë të shkojnë në tubacion dhe të mos shkojnë në rrugë. Kërkojmë që krahas punësve të tjera bashkia të bëjë shtrimin e kësaj rrugë, dash me asfalt, dash me gurë dekorativ ose me çimento, si është që si gjithë qytetarët e tjerë e këta të ndjenë dorën e bashkisë. Për... Kemi ngritur edhe kemi kërkuar këto që të na bëhet edhe sot për sot, për këto një muaj që kemi bërë këto lafe, në kanë arru në këtë ndihme, ku ka 20 vjetë vinë thonë lafe të mira, edhe jo po për këtë periudhë, si kur ashtu, si kur janë në përgjigjo, janë bërmi. Se unë kam punuar dhe në Alpsari, edhe ata bashkë, duke komanduar bashkia, se unë s'komandoj dot ose njeri, ti kërkoj llogari të vit ashtroj ashtu siç duhet. Mundësisht për 2017-ën në atë plan, që ka bashkia, kësaj lagje që është shumë e vështur, ti jepet një fond e të rregullohet. Pak kohë më parë në këtë lagje u krye edhe një tjetër ndërhyrje duke niveluar gropat e rrugës dhe mbushjen e tyre me zhavor, ndërsa u bë dhe pastrimi i kanaleve në brëndësi të lagjeve, të cilat nuk ishin pastruar prej vitesh dhe shkaktonin përmbytjen e rrugës.